Jemi rikthyer sërish në studio, do vjen flasim për zhvillimin e Partisë Demokratike, siç po ndisim me titra. Në këtë moment trupa gjykuese është tërhequr në dhomën e këshillimit për të marrë vendimin për fundimtar. Do kemi kolegun Bekim Bicing për çdo zhvillim që do ketë nga gjykata e apelit, ndërkohë që kam në sin të kemi në studio zotin Fatbard Kadili, ish kandidat për kryetar të Partisë Demokratike. Zoti Kadili, kanë sinë të kemi në emision. Faleminderit për ftesën. Atëherë jemi në moment shumë të rëndësishëm, momentin e vendimit tani. Çfarë duhet presim sot? Ajo që presun është ajo që prisim ju po. Ajo që presun është të ketë një vendim, cili do të qoftë vendimi, një palë do ta gëzoj, një palë do ta hidhroj, por është më mirë që të mbaroj agonia që po vuajnë demokratët e të dy copave të PD-s prej kohësh, një agoni që e ka lodhur trupën politike, ka hutuar dhe nxjerr nga fokusi aksionin politik të opozitës. Pra fundi i kësaj agonie është gjë më e rëndësishme jo vetëm për ta që unë thash, trupën politike, mbështetësit, po dhe për Shqipërinë. Nuk mund të kemi akoma një situatë ku opozita nuk është e formalizuar në aksionin e vetë. Kemi realist, ne erdhëm vetë si opozitë në këtë gjendje. E kërkuam vetë këtë kosto vetës, sepse në 2021-shin nuk e kuptuam se çfarë krize po kalonim, nuk pjesa dërmuese e elitës politike të partisë nuk ishte e vetëdijshme për krizën politike ku po futeshim. Momenti kur Basha nuk pranoi të jepte dorëheqje, e thelloi këtë krizë. Momenti kur Berisha e mbështeti Bashën të rimerrte një mandat të tretë, sepse kishte humbur dy herë në opozitë, e thelloi këtë krizë. Momenti kur elita politike ju mbështet kryetarit dhe vazhdonte të rinte e sigurisht s'kishte ndodhur gjë të duke fajsuar kundërshtarin ton politik, pra gjithë këtë moment që mund të ishte një oportunitet për të krijuar një projekt, ne e harruam. Kriza që filloi në shtator të 2021-shit me heqen nga lista e antarësisë grupit të zotit Berisha për shkakun e nëngratës dhe foltorja dhe gjithë iniciativa çuan një tjetër gaf të rënd politike të dy palëve. Nuk u ballafaquan palët në një kuvend të vetëm, por secila zgjodhi të numëronte mbështetësit e vet, të bënte kuvendin e vet, dhe çfarë krijoi kjo? Krijoi një realitet të pamatshëm. Një realitet viziv. Nuk mbush stadiumin, ti mbush sallën, nuk mbush sheshet, ti nuk mbush dot salla. Dhe shkuam me këtë ndarje drejt një procesi gjyqësor. Në momentin që ne si forcë politike nuk kemi argument politik për të zgjidhur të ardhmen tonë, po shkojmë në gjykat, okay. Është faji jon. Do të gatë me lejen tuaj, kalojmë pak në gjykatën e apelit, se jemi të gjithë syve vesh atje, më rrit thatë duhet të ketë një vendim. Kam kolegun Bekim Bici që është prej orëve të para ditës në gjykatën e apelit. Bekim, atëherë çfarë ka ndodhur? Është mbyllur gjithçka, tashmë presim vendimin. Po thimi është mbyllur gjithçka, pritet vendimi i formës së presi i gjykatës së apelit, mbetet për të parë se cili do të jetë ky vendim, ndërkohë që le të themi trupi gjykues është tërhequr për të marrë vendimin pasi dy relatorët e çështjeve përkatësisht zoti Sefa dhe zoti Kaso kanë bërë edhe kërkesat e tyre përfundimtare. Zoti Sefa kërkoi që kërkojmë prishjen e vendimit dhe pushimin e çështjes ose kthim në gjykim në shkallën e parë. Po kjo ishte kërkesa e tij, pra me një kërkesë dy fish, pra njëra prej cilëve sipas ti kërkoi të pranohen nga gjykata. Ndërkohë nga ana tjetër zoti Kaso u shpreh. Gjykata kërkojmë nga gjykata që të prish apo të rrëzoj ankimimin si të pabazuar në ligj dhe në prova. Sipas zotit Kaso, legjitimimi do të ishte auguri më i keq lidhur me jetën e një partie politike dhe do të ishte një precedent i rrezikshëm për çdo parti politike pasi do të bënte pala apo do të legjitimoj monte palë çdo kënd që do të kërkonte të bëhej pjesë një procesi gjyqësor pa qenë as palë dhe as pjesë e procesit për të zgjedhjeve apo të asaj partie politike. Ok, Bekim Bici, shumë faleminderit për këtë raportim. Kërkoj më njëherë linjën sapo të kemi zhvillime nga gjykata e apelit. Faleminderit një Bekim Bici. Nga dy argumentet e parashtruara zoti Kadili, kush i duket më ligjor, më i drejtë, të cili okay, ka pjesët e po ju vetë kë, le të themi kë argument përdorni më shumë? Është e vështirë sepse un mund ndërpreh duke thënë ndjesë, po besoj më kuptoni. Të keq, mund ndërpreh argumenti që ajo që thash. Ne vetë shkojmë në gjykatë sepse ne nuk pranuam të ballafaqoheshim politikisht. Unë jam bindur që nga ana ligjore gjykata e ka pas shumë të vështirë të marrë dhe vendimin e parë që e regjistroi njërin kuvend dhe pastaj legjitimoi edhe palën tjetër, sepse shoh që vendimet lëvizin nga situata ligjore dhe interpretimi strikt, ngushësisht juridik, procedural tek fenomeni publik. Dhe në qoftë se një gjykatë është midis këtyre dy elementeve, edhe sikur mos ketë ndryrje politike,
mjafton pra nga majoranta. Edhe sikur mos ket. Edhe sikur mos ket. Qoftë sikur mos ket. E marrin mëkthin që ka. Çdo gjyqtar kur shef këtë situatë preferon të mos japi komentin e drejtë. Dikush fshifet mbas jurisprudencës, dikush fshifet mbas politikës ose vendimit publik, mos e quaj politik, pra evidencës. Jam i bindur që mund të kenë vështirësi. Interpretimet e fundit ishin që të tre gjyqtarët secili ka nga një mendim të vetin, e kuptueshme kjo, po të kemi parasysh konceptet se si e zhvillojnë jurisprudencën njerëzit nga këndvështrimet e tyre të ndryshme, përvojat e tyre të ndryshme, por për mua është evidente që nga struktura e partisë aktive, zoti Berisha përfaqëson shumicën sot. Të jemi realistë në teren, pra në strukturën e partisë. Okej. Okay. Unë jam i bindur që nuk është një shumicë dominuese në parti, sepse është një shumicë që i mungon pjesa, ajo që mund ta quajmë pjesa në mes e partisë, pjesa e paangazhuar në parti, e verifikuar kjo prapë me një ngjarje publike, që janë zgjedhjet e datës 6 mars, po, ku nga inventari i votave opozitare munguan edhe 40% e votave. Dhe të kujtojmë që tek zoti Berisha në 6 mars u hodhën dhe votat e LSI-së. Pra unë shoh që mungojnë edhe 40% e demokratëve në votim. Prandaj këtë 60% e kanë ndarë mes tyre Berisha dhe Basha sot Ali Bejaj. Dhe jo, kjo ende Basha është në gjykatë ende Basha. Okej, okay, si fenomen politik Ali Bejaj, jo si fenomen juridik. Juridikisht sot kryetar partie vazhdon të jetë Luzim Basha, por si fenomen politik, produkti politiko-mediatik është dhe vendimi tyre që e njohin për kryetar është Ali Bejaj. Dhe gatilli, ju do pranoni çdo vendim që të japi gjykata? Çdo vendim është më mirë se jo vendimi. Ju personalisht. Po, çdo vendim është më mirë se jo vendimi. Pse? Mund të jetë i padrejtë vendimi për atë palë që do ta humbas. Okay. Por një palë politike, një grup politik, që quhen vetëm Partia Demokratike, cila do nga dy pjesët, duhet jetë e vetëdijshme që ekziston në politikë se ka vënë vetes një mision. Ka disa arsye politike që ekziston. Nuk ekziston për faktin se i duhet vula. Normal vula ka lehtësira, ka buxhet të përkohshëm për një vit apo dy, ka komisioner të nevojshëm për zgjedhjet që kemi përballë, por aksioni politik i një force politike nuk matet me numrin e komisionerëve. Nuk matet me buxhetin që jep shteti, se ne dimë që ai buxheti i shtetit asnjë dhëmball nuk i mbush partive tona. Ola, për fushat, jo vetëm për fushat, vetëm për të jetuar sot. Një takim dhe për të jetuar, dhe për të jetuar sot politikisht. Po. Don buxheti madje është dhe i ngrirë, me sa diun, asnjëra pal nuk e ka përdorur. Në dienin tim asnjëra pal s'e ka përdorur. Pra, këto janë jo sekondare, po janë të parëndësishme fare kur vjen puna ke aksioni politik. So, unë dëgjoj zotin Berisha në miting sot në protestë që thotë ne jemi misionar. Misionarët nuk rrëmojnë vula e karta e buxhete. Misionarët janë misionar. Nga krau tjetër, ata që morën vendimin për ta çuar Partinë Demokratike në këtë situatë, pra me vendimin për ta larguar zotin Berisha, dhe me mënyrën se si kanë interpretuar politikën, kanë pasur arsyet e tyre politike. Në qoftë se ato arsye i kanë pas të vërteta, i kanë besuar, nuk i pengon vula për të vazhduar të bëjnë politikën e tyre. A në qoftë se nuk i kanë pas të vërteta, i kanë pas thjesht si instrument për të mbajtur vulën, pra nuk kanë qenë arsyet politike, po vula e rëndësishme, atëherë do zerohen fare. Në qoftë se kanë pas arsye politike, heqja e vulës nuk i zeron. Vazhdojnë të jetojnë mbi arsyet e tyre politike. Do preferoja të shikoja opozitar që kanë arsye politike pse dalin në fush, pse dalin në teren, pse dalin në flasin njerëzve. Pa arsye politike, 100 vula të japin, 10 fishin e buxhetit të japin, nuk e bën dot detyrimin dhe misionin që ke. Do të gatit, çfarë duhet bëj nesër Partia Demokratike? Në sensin, cilë do palë që të fitojë dhe që të humbi nesër? Në sensin kohorgjës pasi dali vendimi. Çfarë duhet bër? Pretendimi im dhe do të insistimi. Çfarë kërkoni ju që të bëj kush do të fitojë nesër? Se cila palë që fiton dhe humbet, në qofë se i beson arsyet e vetat e eksistencës politike, duhet përbalet në garë. Në garë politike, ne kemi garë me kundërshtarin. Por kjo garë është e mesnesh, për fatë keqë. Dhe arsyet politike sigurojnë mbështetjen e elektoratit. Aty maten. Cilat arsye mbështet politik, elektorati, opozitar. Mund mos nesh mos shtesi as kënd. Mund tjetë përsëri ajo e i bojkoti me rrëth 20% që ndodhin 6 mars. Njëra palë do marë më shumë, njëra më pak. Ne duhet balafaqohemi ato të vërtetat politike që ne themi, do t'i ballafaqojmë me elektoratin. Dhe unë nuk do ta pranoja asesi që zoti Berisha nëse humbet shansin për të marrë vulën, të mos paraqitet në zgjedhje. E njëjta gjë për palën tjetër. Nuk besoj që Berisha nuk do marrë pjesë sepse unë kam dyshimet e Lirisë. Kam dyshimet e mia. Kam dyshimet e mia. Dyshimet e bazuara në informacion apo? Jo, i kam në mënyrën se si shpreh zoti Berisha. Okay. Nuk na përjashton dot nga zgjedhjet, nuk do të thotë që unë nuk iki nga zgjedhjet.
do doja një shprehje më të qartë. Nëse është retorik presioni, bravo, qoftë kaluetur mirë. Nëse nuk është retorik presioni, por është një retorik që lë rrugën për një zgjidhje tjetër, atëherë unë nuk do ta mbështesja kurse si bojkotin e zgjedhjeve nga cila do pal. Pala tjetër një herë dhe pala tjetër, nëse e kanë vulën dhe e mbajnë vulën, apo dhe nëse humbin vulën, nëse kanë ambicet merren me politikë dhe besojnë ka arsyet për të cilat ekzistojnë në politikë, le të garojnë. Le të maten me vlerën e tyre. Por thëm këtë, kam parasysh një fakt. Ne po shkojmë, siç e thash pak më parë, me dy opozita. Përballë një majorance dhe tani bie që majoranca bën garë me numrin e vet të votave dhe ne bëjmë garë me numrin ton të votave. Pra ne kemi dorëzuar pushtetin tek majoranca në këtë rast. Dhe ja kemi dhënë fushën e lirë palës tjetër, sepse nuk ishim të zot të bashkoheshim, nuk ishim të zot që të gjenim projekte. Por fajt kujt ku thonë nuk ishim zot? Tani faj, është diku fajt që nuk ishit zot bashkohet. Fajin unë kam vënë gishtin tregus tek dy liderët, egoizmi tyre politik. Përdorimi pushtetit akumuluar në vite brenda partisë bëri që ata të grupojnë strukturën e vetes dhe secili të marri peng një pjesë të opozitës. Dhe kjo e pamundsoi shansin që nga kriza, siç e thash më parë, të prodhonim një projekt të ri politik. Sepse shqiptarët nuk kanë nevojë të shohin të riciklohet e shkuara. Unë nuk besoj, dhe kam thënë edhe në kuvendin e 11 dhjetorit, zotit Berisha, që nuk besoj që ai mund të jetë e ardhmja. Kam kërkuar me shumë sinqeritet, hapur në lërë të përqafojmë të ardhmen. Kthimi juaj në kryepartisë e vret të ardhmen. Pse? E shkuara nuk mund të bëhet e ardhmja. Në të njëjtën mënyrë jam drejtuar zotit Basha në 18 dhjetor të vitit 21. Duke i thënë, ishit i vetmi mos gaboj, që ishit në të dy duke i thënë fare hapur në kuvend, që ta dëgjonin demokratët prezent, mbështetësit e ti për personal. Vetëm ti beson që pa ndryshuar kjo parti mund të vinë pushtet. Unë shpresoj që mbas tyre zgjedhjeve kriza të shërbejë për të zgjedhur. Jo mbas ditës sotme. Mbas zgjedhjeve. Pra nuk zgjidhet gjë sot. Unë nuk besoj se do zgjidhet gjë. Do ketë një përcaktim kush do jetë ai që është formal dhe kush do detyrohet të gjejë një rrugë tjetër, por kjo është shumë pak. Kriza e vërtetë e jona nuk ka mbaruar. Ne jemi në thellim të krizës. Sa kohë shkojmë verbtazi të dy palët, jo vetëm Berisha dhe Basha, se unë i fajsova të dy dhe po i fajsoj edhe një herë të dy, por që dikush të hapi rrugën politik, ose ikën me vetdije, se kupton që bëhet pengesë për forcën e tij politike, si Berisha, ashtu dhe Basha, për copat e tyre, dhe për gjithë partinë që u coptua, ashtu dhe ata që shkojnë nga mbrapa, dhe na e shesin si zgjidhet vetë me Berishën, apo si zgjidhet vetë me kthimin e Bashës mbrapsh. Ata që mendojnë këtë, jam i bindur që e din që nuk është e vërtet. Dhe ai që e shërben helmin për ilaç, ai nuk ka vend në politikë. Ai që e di me vetdije që nuk është zgjidhje Berisha, nuk është zgjidhje Basha, dhe vazhdon të mbështesin njërin apo tjetrin me shpresën se do bëhet deputet, do ketë një shans për karrierë, do dalë të flasë në emër të një grupi më të përcaktuar, më të përkufizuar. Ai shet helmin për ilaç. Sot Shqipëria nuk ka nevojë të di kush është kryetar opozite. As kush e ka vulën. As e çfarë vule të re prodhon pala që do ta humbasë shansin e vulës. Nuk ka interes këtë shoqëria. Shoqëria do projektin e opozitës. Dhe projekti i opozitës është prodhojmë ne dot një alternativë më të mirë se Edi Rama? Në këto kushte? Në këto kushte unë nuk e shikoj, sepse unë shikoj në protestën e sotme. Dhe unë mbështes zgjolli protestën. Sepse çdo protest i shërben pluralizmit dhe demokracisë. Sa do e dobët, sa do me numrat vegjel, edhe një tek pull. Edhe madhe shërben, për edhe vogël shërben. Ajo që unë përfitoj nga protesta është ekzistenca e rezistencës në pushtetit. Po kjo është njëra gjë. Rezistenca në pushtetit është një gjë e lavdërushme, e admirushme, po e pamjaftushme. Ajo që ne na duhet është të propozojmë alternativë për ballë pushtetit. Dhe alternativë për ballë pushtetit nuk mund të prodhojmë dot në qofë se ne kthejmë mbrapsh në fotografitë e vjetra të para 15 vjetëve dhe 20 vjetëve. Sepse nuk mund tjetë e shkuar ajo në thellë, zoti Berisha tjetë e ardhme, as e shkuar ajo në mesme, zoti Basha nuk mund tjetë e ardhme. Dhe unë fajsoj e përsëris, jo vetëm ata të dy, unë fajsoj ata që sot i rinë nga mbrapa, mënyrë shumë servile dhe mundohen, me vetjet plot se ku përshkojmë, ti thonë opinionit, kjo është zidja vetëme, jo nuk është zidja vetëme, ka nevoj për një projekt bashkus. Dhe unë shpresoj që kriza të shtojnë numrin atyre që e kuptojnë që nuk kemi zgjidhje. Dhe Gatili, jeni gashën kandidoni sërish nëse mbas të vendim gjykate, ka i që do marri vullën,
për të qetësuar gjithë gjën, do hapet një herë zgjedhjet? Nuk besoj që me vull dhe pa vull në njëri prej tyre hapi rrugë. Asnjëri nuk hap rrugë. Sepse gjithë avancimi i tyre ka qenë egoizëm i papërmbajtshëm dhe luftë për të mbajtur pushtet mbi opozitën. Për ata që ndoshta se kuptojnë këtë fjalë, ka shumë pushtet opozita. Ka shumë pushtet real opozita. Por kjo opozitë që ka të pushtetin real, i mungon pushteti i vërtet që duhet të kishte opozita, pushteti moral. Sot protesta kërkonte mbylljen e ciklit politik të Edi Ramës. Nga kush? Nga zoti Berisha dhe zoti Meta, që kanë mbyllur nga dy herë ciklin e tyre politik. Pra nuk mundet ata që kanë mbyllur nga dy herë ciklin e tyre politik. Si duket ky bashkëpunimi Berisha Meta? Është një në Partinë Demokratike, kushdo që e njeh Partinë Demokratike e di që ky është një bashkëpunim shumë i sforcuar. Po në bazë si është pritur? Në bazë është më e sforcuar, se në pjesa elitare dhe është më racionale dhe më e hapur për të kuptuar si thua efektin e numrave të tjerave, por baza është shumë e frustruar nga bashkëpunimet e tilla. Dhe në qoftë se ndodh që zoti Berisha nuk e merr vulën që pret të marrë sot, unë do doja të hynte me do e mos në zgjedhje dhe do doja të hynte i pavarur. Më mirë, jo më me shtëpinë e lirisë. Jo me shtëpinë e lirisë. Pse? Unë po e përmarr si era emër Iglicara në Durrës. Të gjithë e dinë që është demokrat, dy herë kryetari i partisë, dy herë deputeti i Partisë Demokratike. Nuk ka njëri që nuk e lidh Iglicarën me Partinë Demokratike. Pra më mirë me atë që i takon sesa me një kombinacion që mund të jetë opozitar, po është aksidentalisht opozitar. Nuk është opozitar me zgjedhje. Është opozitar se largoi Edi Rama në 2017. Po ta mbante Edi Rama, do rinin akoma me Edi Ramën. Nuk ishin, nuk hynë në garë si opozitar, hynë në garë si pushtet në 2017. Dhe opozitar me vendim është tjetër, dhe opozitar që të detyron dikush tjetër, është diçka krejt tjetër. Me që më përmendën protestat, zoti Gadivi, nuk e di, kisha pak me herët zotin Murizi, por ashtu dhe zotin Meqe, cilët thanë, okej, nuk duhet i quajmë protesta se janë tubime. Pra nuk është protesta e mirëfillt ajo që ndodhi sot, apo ka ndodhur ditët në vijim, ditët e mëparshme. Që, Partia Demokratike e ka të nevojshme gjithmonë protestën, nuk e di pse ka ngelur e kompleksuar, një, që do të bëj protestë që të kuptoj që është e fort, ose të tregoj të tjerëve që është e fort, dhe dyta, për fat keq, vazhdon, Berisha riciklon të njëta teknika. Ka ditur bëj protestë dhe protestën e ka talentin e vetë protestë bën. Nuk i thot asë gjithë të re shqiptarve me të, me gjitha të bën shumë mirë që e bën. E mështes jo atë, po këtë do, kur proteston. Protestosh në e pushtetit, është gjë më e lavdëruar, sot. Është kurajo të rish për balë pushtetit. Në Shqipëri nuk është e letë të rish për balë pushtetit. Por në qofë se mendon që vetëm me këtë ti siguron pushtet mbi opozitën, që çdo opozitar nesër pas nesër duhet kaloj vetëm në përmjet teje për të quajtur opozitar, duhet thuash ti është aposish opozitar, këtu ke dështuar. Sepse shqiptarët sot kanë 100.000 forma për të bërë opozit. Bën opozit dhe një individi vetëm. Bën opozit dhe një gazetar. Bën opozit dhe një profesionist. Bën opozit dhe një formacion politik. Nuk është të thënë që ti jesh me zotin Berisha që të quesh opozitar. Mund të jesh kundër Ramës, mund të jesh edhe kundër zotit Berisha. Mund të jesh edhe kundër zotit Basha, Rama, Meta dhe Berisha dhe prapë ti jesh opozitar. No. Dhe këtë të vërtet nuk e ka absolute askush. Fakti që bën protest, tregon që un kam numra, krijon vizibilitet, tregon muskuj. A kishe numra sot? Sot numrat ishin më të vegjël, po mua nuk më impresionojnë kur numrat. Okay. Ju e dini, un kam bërë një garë në parti dhe kam qenë fare i pa impresionuar nga rezultatet dhe nga qenit minorancë. Të qenit minorancë është krenari, sepse merë për si për një mision, po kjo nuk është një mision që përsërit vetë vetën, kjo është një mision i një gjithë të re. Së mund të jetë mision të kata që kanë bërë 2-3 herë gjiron e politikës dhe të pushtetit. Mision është ka ata që propozojnë diçka të re. Se zotë Berisha sot gjithë liturgjinë e ti në protest e kishtë në emi misionarë. Është e vështirë të thuashtë, për njerëz që kanë kaluar nga rruga e pushtetit, nga zyrat e pushtetit për disa herë me radhë. Ju kuptoj, duke ndalur të protestat dhe kauza, çështja me Gonikën, patyshim është një kauzë fort politike, po ndoshta nuk është e duhur për thirrur qytetarët në protestë, sepse ka 1001 probleme qytetarët e thjesht. Një nga defektet më të mëdha që ka opozita e PD-s dhe opozita në përgjithësi janë që kapen mbas kauzave rastësore. Pra çështja me Gonikën u prodhua në Amerikë. Po nuk është merite... Po mos ishte prodhuar në Amerikë, zdo merin vesh në gjithëtu. Dhe ka ndodhur 4 vjetë të shkuarë. Dhe ne bërtasim sot. Natyrisht, opozita shfrytëzon politikisht çdo gjë dhe mirë bën që shfrytëzon. Por mos shpresojmë që me që ndodhi kjo, do rëzojmë pushtetin. Pushteti rëzohet kur populli del në rrugë. Dhe pushteti ndryshon, rëzohet me votë, kur populli beson ke ndryshimi.
Nuk vjen ndryshimi se ti përdor kauza rastësore. Në manifestin tim për ringritjen e Partisë Demokratike, një nga çështjet kryesore ka qenë jo më kauza rastësore. Dhe kam parasysh, u morëm me UNAZ-ën, u morëm me teatrin, u morëm me çdo gjë. Ishin kauza rastësore. Çështje të tilla ka gjithmonë. Merresh me incineratorët, do merresh më dhe me atë. Por kauzat që sjellin ndryshimin nuk janë kauza rastësore. Nuk vjen ndryshimi i pushtetit nga McGonigal. Ndryshimi i pushtetit vjen kur qytetari shqiptar të shohë që në vend të Erion Velis apo në vend të Edi Ramës të ketë përballë një figurë, burr apo grua, që është i ndershëm, që ka integritet, që nuk ka skelete në sirtarin e tij politik, që nuk ka skelete në sirtarin e tij të marrëdhënieve ekonomike me biznesin, me oligarkët, me financat, që nuk ka asgjë për të cilën të ndihet i turpruar kur del publikisht, që nuk ka asgjë për të cilën të kërkojë falje në mënyrë të përsëritur kot më kot. Jo, këta njerëz kërkon publiku, populli, qytetari. Këta mund t'i votoj, kur janë të ndershëm, me integritet, kur janë njerëz profesionist, kur e duan vendin dhe që kanë përputhje të plot me disa saj që thonë dhe asaj çfarë bëjnë. Me që përmendët, i ne gatshëm kandidoni për ballë Erion Velie? Unë në Korik vitit të kaluar e hodha propozimin në publik me shpresën e vakët, natyrisht jemi sinqertë, jo në shpresë të madhe, që do kishte një reflektim nga dy grupet e PD-s, duke qenë se isha një person në mes. Ndoshta nuk duhet ta jepnin tekun, se mund mos kishin besime reciproke. Por do duhet kërkonin një gjë të tillë në mes, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë. Fakti që të dy palët ishin shumë ignoruese ndaj këtij propozimi, më bëri të kuptoj që nuk ka ndryshuar asgjë, pavarësisht se janë të vetëdijshëm që po e çojnë opozitën në humbje, dhe jo vetëm opozitën në humbje, po çojnë në dëshpërim qytetarin shqiptar. Se qytetari shqiptar, kur shikon që nuk ka shanse që ndryshoj pushteti nga opozita, dëshpërohet dhe më shumë se ç'është i dëshpëruar dhe merr aratin. Se nuk ikën njëri në qofse di që mas një viti apo dy vjetësh me zgjedhje do ndryshoj diçka. Këta i kanë hequr kuptimin dhe rotacionit. Me këtë lloj mënyre se si e mbajnë pushtetin me thonjë brenda opozitës, i kanë hequr kuptimin e rotacionit. Rotacioni nuk do të thotë thjesht xhirojmë, ndrojmë vendin ne të dy, një herë ti andej një herë unë këtej. Jo, rotacion do të thotë të vi diçka e re, që sjell një propozim të ri politik, që sjell një ide të reja politike, që sjell një sjellje të re politike. Pa këto, rotacioni nuk ka asnjë vlerë, prandaj shqiptarët ikin. Ikin nga Edi Rama, po ikin edhe nga ne. Se kemi lënë ne në balt. Se ne rimzimi për vulën. Kjo është teza unë artikuloj shpesh, po thonë që opozita nuk ka faj, thonë jo, gjithë eksponentët e opozitës nuk është faj jonë, nuk, faj i qeverisë. I nderuar, nuk ndryshon pushteti asnjëherë. Pushteti është i lumtur me sundimin e vet. Shqipëria nuk ndryshoi se u tek Ramizalisin ditë bukur ta bënte demokratike. Ndryshoi sepse shoqëria kërkonte me presion të madh të ndryshonte vendin, të ndryshonte sistemi. Ky është ajo që e sjell ndryshimin, opozita. Refuzimi i pushtetit, po jo thjesht si refuzim, po si propozimi i diçka e të re. Dhe ne nuk mund të propozojmë si diçka të re atë që kemi propozuar disa herë me radhë. Edhe ata, sepse ne kemi pas dështimet tona, korrupsionin ton, konsumin ton politik. Këta njerëz që u konsumuan, që u korruptuan, që dështuan, janë atje. Janë antar të kryesisë. Unë them qeveria e korruptuar e Ramës. Po pse në kohën e Berishës duhet të thënë qeveria e korruptuar e ministrave të Berishës? Jo. No. A jo, po ti jemi të ndershëm, do të përdorim njëtin sistem vlerë. Qeveria e korruptuar e Ramës, qeveria e korruptuar e Berishës. Atëre, Berisha të marri përgjegjësitë vetë. Unë s'po e quaj ka futur dorën, s'ka futur dorën. Por në qëfë se themi kemi pasur korupcionin tonë dhe njërzit në rëzuan me votë. Tere, hap kranë, zotri. Ske qeni zoti. Aso të premtojnë të da bësh, nuk e bënë më dotë. Fakti që nuk në gjallë shpresë, shqiptarët është e qartë. Ke zotësin për ta menaxhuar opozitën, po e ka zotësin më të madhe nga të gjithë. Edhe Basha ka zotësit menaxhuar pjesën e vetë. Më shumë se dikush tjetër në politikë, më shumë se unë po e po. Por çfarë është kjo? Kjo është zgjidhja. Zgjidhja është që në qofë se ne kuptojmë si demokratë që duhet të reflektojmë, dhe duhet të kuptojmë që ne po shkojmë në spirale zbritëse. Për ditë më shumë degradon morali i opozitës. Kur shikon që nuk propozohet një gjë e re, kur shikon që ata që dalin si propozim nuk janë ajo që pritet nga qytetarët. Dhe në këtë rast ne kemi vetëm një rrugë: të ndërtojmë një projekt të ri politik duke shmangur çdo trashëgimi sa do të lavdëruar, por me cene nga e shkuara. Zotë Gadil, kam dhe një pyetje të fundit. Nëse vendimi është kundra Berishës, duke qenë si një person që e njihni Berishën, keni bashkëpunuar shumë afër me të, çfarë parashikoni? Kam një dilemë. E njoh shumë mirë, kam bashkëpunuar afër me të, kam respekt maksimal për zotësitë e tija politike.
Por unë shoh te Berisha që ka një qëndrim të dyfisht. Në një anë është cinizmi, llogaria politike që po mos hyn në zgjedhje, e kam justifikimin që më hoqen vulën, pra më përjashtuan nga zgjedhjet, galvanizoj më shumë militantët, ju jap ndjenjën e padrejtësisë me të drejtë dhe kjo kthehet në një energji për të përballur më fort me majorancën, dhe kjo është llogari cinike e ftohtë për të përfituar, por me kosto. Nga ana tjetër është sedra e tij, i njeriu që nuk i shmanget betejave. Unë uroj që të fitoj sedra e tij. Jo sedra smur, sedra është gjë e mirë, është vlerë, është cilësi për mua. Sedra e tij të fitoj mbi cinizmin e tij. Duke ditur që të dyja këto i kanë, besoj në mënyrë absolute që i ka të dyja në mendje, uroj dhe ngulmoj e bëj thirrje që të ndjeki instinktin e betejës. Nëse gjykata vendos kundër. Nëse, nëse. Po flas reagim popullor apo jo? Nuk mund të ketë. Reagimi popullor nuk besoj se do të vi, nuk besoj se do të vi. Çdo reagim, më thash okay, më parë ndaj majorancës e mbështes plotësisht, por nuk besoj se do vi. Unë besoj që çdo krizë është një shans. E kam thënë dhe do ta përsëris në kinez, në gjuhën kineze, fjala krizë është barazë me fjalën oportunitet. Okay. Shans. Ne na duhet ta shfrytëzojmë si shans. Zë Gatile, shumë faleminderit. Kishë kënaqësi të kishën në emision. Uroj një pasditë të qetë, më gjithmonë pritje të vendimit nga gjykata e apelit. Publicitet, rikthehemi sërish.